Dikur fshiheshin, e inzihe ftyra, robit kur i thonin se të ka falë Zoti vajs. Njësoj si në disa realitete gjahile dhe në të sotmen e shoqërive të ndryshme. Pra, po themi, se fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, tërheqja e vëmendjes për ta ngritë gruan nga pozita e asgjas, edhe nga nëndheja, për ta ngritë në qiell të shtatë, është një mirësi dhe një bekim i madh, me cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam erdhi për të na treguar dhe për të mësuar fen Allahut azza wa jall. Dhe në këtë rrugë dhe për këtë i kemi dhënë besën brezmasbrezit pejgamberit alayhi salatu wasalam për t'u respektuar e për t'u dashur në mesin ton të dashurit e mi. Keni kujdes dhe për ju la amanet gratë në hytben e lam të mirës. Dikujt i bjen namuzi me prek diçka me dorën në shtëpi dhe thotë unë nuk e prek se kjo unë jam burr. Allah, nuk është burrnia këtu të dashurit e mi. Burrnia është në modelin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Burrnia nuk është në tekat e smurat e asnjënit prej njerëzve, kushdo qofshin ata. Burrnia është në shembullin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe në praktikën e tij. Pra, ti në shtëpinë tënde nuk të bjen pahi, përkundërsi nalsohesh në sytë të Allahut azza wa jall, edhe je në shembullin e pejgamberit alayhi salatu wasalam kur ndihmon familjen tënde. Mos e godit fytyrën dhe mos e përshmuate. Mos e shaj, mos e godit tjetrin, në rastin konkret vajzën, gruan, motrën, mos e godit atë në fytyrë. Mos e godit fare, po në fytyrë, fytyra është subhanallahu. Është në kufit e të shajtës në trupin e njeriut. Asë mos e përshmoate me esha me ftyrë, u ba ftyra jote, u ba Allah, Allah, si që në gjëjmë realitete të përdishme të këne. Këto janë modele që e marrin shoqënin drejt ndarjes nga botë kuptimet gjahile. Si pasojt të cilave shohim dhe njëjmë sot në përmjet medjave tona, që fa shohim dhe njëjmë? Dhuna në familje, krimin familje, shtimi i divorce, pse? Sepse ditë pas dite ka një përpjekje të zelshme e të intensifikuar për ta shkëput shqiptarin, individin, nga morali i fes, nga botëkuptimi islam, nga tharmi i të mirës, me e ba të pamëshirshëm, me e ba arrogant, me e ba të ftoht, me e ba si të ishte një faraon në miniatur, edhe në raport me gruën e tij, me vajzat e tij, të përsosim dëshmimin tonë si gjurmë e sinqert e ati shpirti të madh të pejgamberit alayhi salatu wasalam që e kemi përborxh dhe kemi përner dhe përfisnikëri me e pasu dhe me shku pas drejtës e ti. Sepse e kundërta, e përndryshe, është ky realitet i përçudnuar në të cilin e duan ata që punojnë ditë natë kundër islamit dhe muslimanëve, pozitën e gruas, e nanës, e bijës, e motrës, e kështu me radhë.